Përshëndetje. Për sot kam përgatitur këtë detyrë. Sa decimetër kub hidrogen dhe sa oksigen lirohen me elektrolizën e 1 moli ujë në kushte standarde? Pra, në bazë të reaksionit të elektrolizës, shihet se në elektrodën negative, pra në katod, ndodhë reaksioni reduktimit, me që rast ndahen dy vëllime hidrogen, ndërsa në anodën pozitive, në elektrodën pozitive, gjithsesi në anodë ndodhë reaksioni i oksidimit, me që rast ndahet apo lirohet një vëllim oksigen. Tash, nëse dëshirojmë të i bëjmë logaritjet në bazë të reaksionit, do të shohmi se prej 2 moleve ujë do të përfitohen 2 herë 22 prej se 4 decimetrë kub hidrogen, dhe prej 1 moli të dhënë detyr do të fitohen 1, pra nuk dim sa do të fitohen, dhe pas logaritjeve do të shohmi se në elektrodën negative do të ndahen 22 prej se 4 decimetër kub hidrogen. Logaritjet bëhen njëjtë edhe për oksigenin, pra prej 2 moleve ujë lirohet 1 herë 22 prej se 4 decimetër kub oksigen, ndërsa prej 1 moli ujë të dhënë detyr fiton x, pra nuk e dim sa, dhe pas logaritjeve do të shohim se prej 1 moli ujë do të lirohen 11 prej se 2 decimetër kub oksigen. Kjo ishte e tëra, besoj se ju pëlqeu kjo detyrë dhe do të që shërbej një zgjerim e njërive të juaja. Shihemi në detyrën tonë të radhës, deri atëherë, mirëmbetje.